Udhëheqësit e Bashkimit Evropian nuk arritën marrëveshje për përdorimin e aseteve të ngrira shtetërore të Rusisë për të ndihmuar Ukrainën, pasi Belgjika, vendi ku mbahet pjesa më e madhe e këtyre fondeve, ngriti shqetësime ligjore dhe teknike. Në një takim të mbajtur në Bruksel të enjten, udhëheqësit kërkuan nga Komisioni Evropian që të vazhdojë puna për një plan për përdorimin e rreth 140 miliardë eurove nga rezervat e ngrira të Bankës Qendrore të Rusisë për të mbështetur Kievin për nevojat e tij ushtarake dhe buxhetore. Por disa diplomatë thanë se marrëveshja përfundimtare mbetet ende e paarritshme. Udhëheqësit evropian u zotuan se nevojat financiare të Ukrainës do të mbulohen për 2 vitet e ardhshme, tha presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa pas summitit. Rusia duhet ta marrë këtë mesazh. Ukraina do të ketë burimet financiare që i nevojiten për të mbrojtur nga agresioni rus, shtoi ai. Costa theksoi se është e mundur të zgjidhen çështje teknike për të cilat nevojitet sqarim për ta bërë të mundur përdorimin e aseteve të ngrira ruse, duke nënvizuar se kjo zgjedhje është e arritshme. Bashkimi Evropian ngriu rreth 200 miliardë euro nga asetet e Bankës Qendrore të Rusisë pas pushtimit të Ukrainës nga Moska në 2022. Deri më tani BE ka përdorur vetëm interesin e krijuar nga këto fonde për të mbështetur Ukrainën në mbrojtjen kundër Rusisë. Moska paralajmëroi më 23 tetor se çdo veprim me asetet ruse pa pëlqimin e saj është i pavlefshëm nga pikpamja e të drejtës ndërkombëtare dhe ajo kontraktuale, si edhe do të nxjisë përgjigje të dhimbshme.